Risha, çfarë diskutuat në mbledhjen e kryesisë me koalicion apo kandidat pavarur? Ne u diskutuat gjithësisht se cilat janë qëndrimet që do mbahen dhe vendimet përfundimtare mirën nesër nga Këshilli Kombëtar. Konstatohet një moral i lartë dhe një mbështetje e madhe jo vetëm nga antarësia e Partisë Demokratike, por nga çdo shqiptar që vlerëson pluralizmin. Vendimin e Edi Ramës e kanë përjetuar si një nga aktet më të shëmtuara, si një nga vendimet më të pa imagjinueshme, si një përpjekje për të asgjësuar pluralizmin. Por e vërteta është që ky vendim ka rritur dhe po rrit e ndjej në mënyrë të shpejtë mbështetjen e madhe, sepse tani çdo shqiptar e kuptoi se Partia Demokratike nuk qëndron vetëm për një kauzë të veten, por qëndron për kauzën e çdo shqiptari. Gjykimin tuaj, zoti Berisha, koalicioni është rruga më e mirë për Partinë Demokratike të maksimalizojë? Tani ju lutem, mos më djersa jemi në proces vendimi dhe unë do ta them këtë pa diskutim, po jemi në proces dhe dua që forumet të mos ndikohen, por të kemi diskutime të lira, për shembull është bërë një diskutim i gjatë në kryesi, ju garantoj unë janë shqyrtuar format e tjerë me radhë dhe do shqyrtohen përsëri. Ndaj dhe do mlidhen sot pasdites grupi i deputetëve, nesër në drek do mlidhen kandidatët e Partisë Demokratike, pastaj Këshilli Kombëtar. Po ajo që them unë ka një elektrizim në radhë të demokratëve, të cilëve kanë marrë një solidarizim të madh nga qytetarët dhe mbështetje për aktin absurd, aktin të cilin nuk ka njeri i ndershëm në këtë vend që nuk e denon. Ndërkohë, ne kemi besim tek gjykata europiane, kemi besim se janë shkelur të gjitha parimet e një drejtësie të një vendi antar të Këshillit të Evropës dhe çështjen do ta dërgojmë sa më shpejt që mund të pranohet prej tyre në atë gjykatë. Zoti Berisha, kam edhe një pyetje. Nëpërmes të cilave ju do të çoni në zgjedhje kandidatët tuaj? Cila forma e gjithçka njëherë me kryesia? Flasim për propozime. Propozime janë koalicioni. Propozime është të pavarurit, por kjo nuk shkon shumë, ka pak mbështetës. Megjithatë, do merret vendim nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Zoti Berisha, është diskutuar ditën e sotme në lidhje me një propozim të deputetit Dashnor Sula, i cili thotë që kandidatët më të mirë të dalë nga primaret të regjistrohen në logon e Partisë Demokratike zyrtare, por të bëhet një lëshim në disa bashki që partia e Ali Bejajt mund të ketë më shumë. Çdo demokrat që ka minimumin e minimumit të lidhjes me këtë parti, e ftoj të denoj me ashpërsinë më të madhe aktin e turpshëm, aktin antikushtetues të Edi Rams, duke shfryzuar veglat e tij Basha, brava, brava, basha. Ndaj dhe këtu besoj se çdo antar i Partisë Demokratike, çdo zyrtar, çdo deputet i saj, çdo mbështetës i saj, e ka të qartë aktin armiqësor. Dhe ata askusht mos mendoj se ne do mposhtemi nga armët e Edi Rams. Ne jemi në kam sot më të fuqishëm se kur. Faleminderit shumë.